Sulo! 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 Mbushën të 17 janar, 21 vjet prej ndarjes nga jeta të aktores Zagor Kashuke, e cila ka lindur në qytetin e Ohrit, Maqedoni, me 14 korik të vitit 1914. Zagor Kashuke, kanefçe, në moshën 14 vjeçare bashkë me familjen, u largua nga Ohri dhe u vendosën në qytetin e Pogradecit. Më pas, në moshë të reja, dalloi në lëngun e artit dhe vijon edhe shkollën e vashtave në Tiranë. Kthehet përsëri në Pogradec e vazhdon jetën kulturore në këtë qytet. Zagor Kashuke ka qenë gruaja e parë që ka marrë pjesë në teatrin amator të Pogradecit, duke luajtur role me Pirozocin, Pandiangjelen, Paskozikon, Kopjambon, Naumçe, Jajçarin e të tjerë. Në vitin 1962, me krijimin e estradës profesioniste, u bë aktore profesioniste derisa doli në pension si e tillë. Zagorka luan në filmat artistik shqiptar, Kapedani, në rolin e bashortes së Gjasulos dhe rolet e nënave tek Mëngjes e lufte, Rrugicat që kërkonin diell, Zonja nga qyteti, Dita e parë e emërimit. Zagor Kashuke është nderuar nga Këshilli Bashkiak i Pogradecit me titullin Krenaria e qytetit. Përës jo shafkë me e bëh, në? Kush më fletë? Unë jam e zonjë të tërës dhe nuk e bëj vetën të talent të tjerët. Ashtu thua ti? Nesër, Arazi! Nesër!